Një ngjarje e rëndë është shënuar në një lagje në qytetin Grenoble në Francë të dielën, ku një shqiptar i armatosur me pistolet ka hapur zjarr mbi një grup prej 3 personash, edhe këta shqiptar. Viktim nga ngjarja ka mbetur Ylli Bezhani, 47 vjeç, i cili ka marrë 5 plumba në trup. I biri 24 vjeçar i viktimës dhe nipi 21 vjeç, së bashku me një tjetër shqiptar mbetën të plagosur rëndë. Autori i cili lëviste me një skuter elektrik hapi zjarr drejt shqiptarve dhe më pas u largua me një herë. Policia është në kërkim të ti, por deri më tani nuk ka asnjë informacion. Bezhani humbi jetën për shkak të plagëve të marra. Djali i tij 24 vjeçar ndodhi gjithashtu në gjendje kritike për jetën.